Siç ishte paralajmëruar, Vladimir Putin ka dalë në një fjalim urgjent këtë mëngjes. Presidenti ruse ka konsideruar rebelimin armatosur të nisur nga mercenarët të Wagner si tradhti, ndërsa premtoi të mbronte popullin dhe Rusin. Putin akuzoi të përfshirët se tradhtonin Rusin për ambicie personale, duke i quajtur veprimet një thikë në shpinë. Putin tha se tentativa për rebelim të armatosur nga mercenarët Wagner u bllokua nga organet lokale qeverisë së civile dhe ushtarake, dhe u zotua të ndëshkojë ata që janë përgjegjës. Ata që shkojnë qëllimisht në rrugën e tradhtisë duke përgatitur një rebelim të armatosur dhe sulme terroriste, do të ndëshkohen. Çdo trazire brendshme është një kërcënim vdekjeprurës për shtetin ton, për ne si kombë. Është një goditje për Rusin, për popullin ton dhe veprimet tona për të mbrojtur atdheun. Një kërcënim i tillë do të përballet me një përgjigje të ashpër. Thënë të tjera, Vladimir Putin.